Disa shenja të zodiakut dalin si protagoniste absolute të vitit 2026, një vit ku ndikimet më të fuqishme astrologjike i sjellin ato në qendër të vëmendjes. Dashi, tashmë e keni provuar se si është të jesh njeriu kryesor kur Saturni dhe Neptuni kaluan shkurtimisht në shenjën tuaj. Por në vitin 2026 prania e tyre bëhet e përhershme dhe papritmas të gjithë sytë janë mbi ju. Saturni, planeti i disiplinës, kthehet në Dash në shkurt të vitit 2026 dhe atëherë fillon periudha juaj e dominimit. Meqenëse Saturni shoqërohet me kufizime dhe kufij, gjërat nuk do të jenë gjithmonë të lehta. Kjo është një fazë e të mësuarit karmik, ku ju thirreni të përqendroheni dhe të disiplinoheni. Megjithatë, kjo është një maratonë, jo një sprint. Saturni do të mbetet në shenjën tuaj deri në vitin 2028, duke ju dhënë shumë kohë për të përvetësuar mësimet e tij dhe për të përfshirë ato në mënyrë kuptimplotë në jetën tuaj. Binjakët, viti juaj i Smeraldit përfundon në qershor 2026, por kjo nuk do të thotë që koha juaj në qendër të vëmendjes ka mbaruar. Urani, planeti i ndryshimeve dhe zgjimit të madh, zhvendoset në shenjën tuaj në prill, duke sjellë një nevojë të fortë për çlirim. Gjatë asaj periudhe mund të ndjeni dëshirën për t'u çliruar nga çdo gjë që ju kufizon në jetën tuaj, duke kërkuar më shumë liri, autenticitet dhe shprehje personale. Nën këtë energji, ju inkurajoheni të rinovoni jetën tuaj dhe të guxoni të bëni ndryshime. Në vend që të mbeteni të bllokuar në të njëjtën rutinë, zbuloni çfarë ju bën vërtet të ndiheni të gjallë dhe punoni me vetëdije drejt kësaj në mënyrë që të jeni të pavarur dhe të lirë nga angazhimet. Ujori, e gjetët veten në rolin e protagonistit kur Plutoni kaloi për herë të parë nën shenjën tuaj në fund të vitit 2024 dhe meqenëse planetit i duan rreth 20 vjet për të kaluar nëpër një shenjë, kjo energji e fuqishme vazhdon deri në vitin 2026. Plutoni ju shtyn të përballeni me frikën dhe anën e errët të jetës, në mënyrë që më në fund të kapërceni çdo gjë që ju pengon, qoftë në një nivel të vetëdijshëm apo në ndërgjegjshëm dhe të shkëlqeni.